Një 54 vjeçar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka vrarë qiramarsit e tij brenda një shtëpie në New York të martën, ka njoftuar policia, shkruan ABC. Zyrtarët thonë se viktimat, dy gra dhe një burr, u gjetën të vdekur brenda shtëpisë së marrë me qira. Ata u shpallën të vdekur në vendngjarje pasi kishin marrë plagë të rënda me thikë. Sipas policisë, besohet se gjithçka ka ndodhur pas një mosmarrveshjeje të vazhdueshme për mospagesën e qiras. Një grua u gjet në katin e dytë të shtëpisë dhe dy viktimat e tjera ndodheshin në dhomën e gjumit të një apartamenti në Bodrum. Policia thot se një nga gratë që besohet të jetë 51 vjeç u gjet me fytyr poshtë në shtratin e saj. Është e paqartë nëse viktimat janë therrur me thikë derisa ishin në gjumë. Pronari që dyshohet të jetë Dorasi u arrestua. Fqinjet kanë thënë se qiradhënësi dhe qiramarsit ishin të sjellshëm, por nuk kanë qenë shumë social.